Përshëndetje shqiptar dhe veçanërisht qytetar të Elbasanit. Formula 1 po vjen në shtëpinë tuaj. Duket çmenduri apo jo? Të paktën kështu premton kryeministri Rama. Ambicia është që Shqipëria 2030 të jetë edhe vendi mikpritës i garës së Formula 1, diçka e pa konceptueshme deri para kësaj kohe, diçka jo lehtësisht e konceptueshme nga vende shumë me emër se sa i yni. Kryeministri Rama ka shpallur ambicin për të organizuar garat të Formula 1 në Shqipëri brenda vitit 2030. Një synim i madh që kërkon jo vetëm dëshirë, por infrastrukturë, ekspertizë dhe shumë buxhet. Sipas planit, automotoparku i parë shqiptar do të ketë një pistë 5 km të gjatë dhe do të shtrirë një sipërfaqe për rreth 500.000 metra katror. Por jo vetëm kaq, aty parashikohet të ndërtohen edhe muze dhe atelier retro, autodrom dhe kartodrom, akademi për motosport dhe edukim, poligone testimi, pistë off-road dhe më shumë akoma. Kapaciteti minimalisht 50.000 tifoz. Pa llogaritur pastaj shikueshmërinë që sjell Formula 1 me miliarda sy që shohin nga ekrani. Kritikët thonë se Shqipëria është një vend pa traditë të fortë në këtë sport dhe me sfida të mëdha ekonomike, ndërsa të tjerë besojnë se një promovim i tillë i duhet vendit dhe thith potencial për evente të tjera sportive të këtij dimensioni. Pra nuk duket e gjithë kjo shumë e bukur për qenë e vërtet, kjo mbetet për të parë, por e sigurt është që ne do ta ndjekim.